Je pak tome nacionaliste? Tani termat etiketimet mund t'i përdorni si dikush mund t'i përdorë si të doj, po besoj që 1912-a është një simbol që i bën bashkë gjithë shqiptarët. Paktën është një nga të paktat data historike që për shqiptarët nuk kanë asnjë lloj dallimi. Dhe, se jo, ta them edhe gjën tjetër, paktën unë konsideroj që bëhet fjalë për gjithë ato djathtë që kjo shoqëri, shteti shqiptar nuk e ka pasur ndonjëherë për gjithë kalvarin historik që ka kaluar në qinde e kusur vite. Dhe ka që gjithë simbolika. E qartë, jeni të qartë, pra një parti të cilën i bashkojnë vlerat, janë një grup deputetësh, por jo vetëm. Jo vetëm. Madje mund t'ju them që deputetët janë pakicë. Janë shumë njerëz të tjerë, edhe që vijnë nga sektori privat, po. Njerëz të cilët kanë krijuar emrin, reputacionin e tyre dhe që duan të kontribuojnë në këtë vend. I referohem ju dhe dy deputetëve të tjerë, të paktën që ishte të shtunën që prezantuat projektin e ri politik. Po.